Ajo që duhej të ishte pjesa më e bukur e qytetit të Durrësit, më shumë sot ngjan me një gërmadh. Bëhet fjal për shtitore mbretëtare Taulantia. Aty stolat dhe sistemi i ndriçimit është shkulur dhe vjedhur për skrap. Pa pastërtitë e shumta urbane dhe ato që sjell deti nuk pastrohen prej muajsh. Teksa në shumë pjesë të saj mungojnë pllakat e mermerit duke sjell dëmtimin e rënd të bordurave. Qytetarët thonë se faji është dyfishtë, si i bashkis e cila as njëherë nuk pastron apo nuk riparon dëmet, ashtu edhe i elementve të papërgjejshëm që dëmtojnë qytetin. Por pavarësisht këtyre konstatimeve, faj vion të mbetet jetim, dhe ata që e paguajnë faturën e rënd të dëmit janë qytetarët dhe dursi i tyre tashmë i tjetërsuar. Së është fort në regullë? Së të mos më nejë pensionistët njërë nuk është e pisët është, nuk, nuk pastrojë të mamë, nuk Gjithë kjo ka që bugur tjetë këshu ka në këtë gjëndi është gjunaf dursi. Se këtë ka dursi do me thënë shëtitoria. Kjo është me bukura dursit bregdetit. detit. Duhet më shumë punë për këtë. Si pas jush është fa i bashkisë si nuk e mirë mbana, bo po fa i individve që kanë sjele vandale. Dhe edhe individve dhe i bashkisë, të dy. Se edhe individi nuk du të hedi ato që hanë ato që manë përduar t'i hedi në tokë. është e jonë arnat parë, po dhe bashkisë që nuk vetëdarë. Bashkisë. Duhet me regullu me e gjitha me pasru. E për do edhe pak punë, duhet përnu gjithë nga pak edhe ne mëshullin me të rinat, gjithë duhet vëjnë dorë. Pa pasërtive të shumëta, ushtohen edhe këto varka të shkateruar nga koha dhe nga dalgët, për largimin dhe pastrimin e të cilave nuk kujtohet askush.